Nga hajdut rrugësh u bë inspektor rrugësh. Nga djali një pashaji të vogël në Tepelen, arriti ta shtrinte pushtetin e tij që nga Shkumbini deri në more të Greqisë. Arriti të ngrinte një shtet që për 30 vite qëndroi i pavarur nga porta e lartë, duke qenë vetëm formalisht në perandorinë osmane. Vitet e fundit, Ali Pasha mori tiparet e një patrioti dhe kërkoi autonomi nga porta e lartë. Përdhunimi i tëmës Hankos, si edhe motrës në fshatin Kardiq, më 1775, ishte ngjarja që la më shumë gjurmë në jetën e Aliut. Historianët që janë marrë me jetën e tij thonë se pas kësaj ngjarjeje Aliu bë më i egër. Kur ishte në kulmin e pushtetit, Ali Pasha ndërmori një hakmarrje të pashembullt ndaj atyre që i përdhunuan nënën. Në moshën 43 vjeçare, u emërua Pasha i Janinës. Pas detyrës si inspektor rrugësh, porta e lartë urdhëron të vendos rregullin e Janin. Katër ishin gratë që janë martuar zyrtarisht me Ali Pash Tepelenën. E para ishte Emine Hanëmi, vajza e pashajt e Delvinës, e dyta Katerina e Tepelenës, e treta Jorgjia, dhe në fund të jetës, kur ishte 73 vjeç, u martua me Vasiliqin, një 16 vjeçare nga Pleshevica e Filatit në Çamëri. Ai cilësohet nga historianët si një orator i jashtëzakonshëm, ishte i aftë joshte këdo në bisedë. I gjatë 1070, me pamje fisnike, mjekur bardh dhe me sytë blu bënte që vizituesit të haronin, që pas asaj pamje i fshihej një natyre ashpër dhe shumë hakmarse. Ali Pasha është themeluesi i policisë sekrete. Ai ngriti një rrjet informatorësh që arrinin deri në oborrin e sultanit. Aliu kishte informata jo vetëm për ato që ndodhin në Stamboll, por edhe në kampet e armiqve. Tahir Abazi ishte komandanti i policisë sekrete. Një ndër urdhrat ku Ali Pasha nuk u bind sultanit ishte ai sulmi ndaj Kara Mahmud Pashës së Shkodrës. Ndjenja kombëtare ose jo, e vërteta është që Ali Pasha e kurseu jetën e shqiptarit tjetër të fuqishëm në veri të vendit duke mos e sulmuar. Por ky fundit, kur Aliu i kërkoi ndihmë kundër Osmanëve, zgjodhi portën e lartë. Kur sultani i hoqi titujt dhe gradat, Aliu dërgoi letra gjithë Parisa Athinës, Mores, Malit të Zi, Serbis, Vishisë, Moldavis, ku i ftonte në kryengritje kundër perandorisë osmane, por askush nuk i përgjigj pozitivisht, madje as gushatlinjtë e Shkodrës nuk e mbështetën. Për historianët, gabimi i Aliut ishte paqartësia për të nisur një kryengritje mbarë shqiptare. Ai bëri aleanca të shumta, i shpalli luftë kujdo që nuk i bindej, por nuk ishte në gjendje të formësonte një revolucion kombëtar, ashtu si grekët që pas vdekjes së Aliut shpallën pavarësinë. Në vitin 1809, në oborrin e Ali Pashës shkon poeti i madh anglez Lord Byron. Byroni shkruante se sapo e shikoi Ali Pashën, nga mënyra se si fliste, kuptoi më një herë se nuk ishte para ndonjë pashaj oriental. Për Byronin, Shqipëria ishte një vend me bukuri natyrore të ralla, shqiptarët njerëz të pashëm, trima krenar me fustanella të bardha, kurse Ali Pash Tepelena, një kapedani i egër por jo mizor, vezir por i pavarur, figura e tretë historike pas Aleksandrit të Madh dhe pas Skënderbeut.